I ftohtë i pushton vendin, eksperti ja zbulon çfarë do të ndodhë me motin në fundjavë, ja sa pritet të shkojnë temperaturat. Ekspertët kanë bërë parashikimin e motit për në fundjavë, por edhe për ditët në vazhdim. Ata thonë se fundjava që kemi para do të jetë për e ftohtë ku temperaturat do të ulen deri në minus 4 grad në zonat malore. Shiu do të jetë i pranishëm deri ditën e nesërme dhe do të filloj sërisht në ditën e martë. Pas ditja e sotme do të vazhdoj me reshje në gjithë teritorin e vendit, do të jenë reshje të niveleve mesatare duke filluar që nga veriu deri në jug dhe ndërpriten ditën e nesërme. Kemi një rënje të temperaturave, por rënje maksimale do të jetë të dielën në mëngjes, ku minimalet në zonat malore do të zbresin minus 4 grad dhe ato maksimale do të regjistrojnë 7 grad Celsius. Në zonat e ulta, temperatura do të zbresin deri në 3 grad, aty ku përfshihet edhe Tirana dhe maksimalet shkojnë 10 grad dhe në Bregdet, temperaturat zbresin në 7 grad minimalet dhe maksimalet në 13 grad. Në këtë fundjavë, jemi në ndikimin e një fronti të ftohtë qendra presionit ulët që ndodhet në Sloveni, Itali dhe Zvicër dhe ky front i ftohtë na kap edhe ne, i cili shoqërohet me këto temperatura shumë të ulta, do të jenë vetëm për fundjavën. Gjatë javës do të kemi të martën dhe do të kemi rikthimin e reshjeve të shiut. Nga data 20 deri 27 presim që të jetë më ngrohtë dhe jo si kjo javë dhe shoqëruar me reshje, ndërsa 27 deri në 4 dhjetor do të jenë temperaturat më të ulta dhe do të jenë pa reshje, thon ekspertët.